Me afrimin e festave të fundvitit, lëvizjet në doganën e Morinit si në hyrje dhe në dalje janë shtuar. Por, si pas intervistave të zhvilluara, ka edhe arsye të tjera të këtyre lëvizjeve, si familjare, pune e të tjerë. Për festa, për pushime? Në Kosovë visej kom familjen e ngushtë, nonën gjithë familjarë, edhe në Shqiprive kom miqë shumë. Ju e një musliman, në? Po. Po festat e Krishtlindjes? Festat s'kan lidhja, është muslimana. Gjithë Po, gjithë. Festa për shkëm? Krishtini, ja, pastaj. Kalojnë më tepër për arsye familjare në doganën e Morinit, thonë se nuk kanë pengesa e asë vonesa. Për vizit do miqë, do miqë do i vizitoj. Po, a kaloni shpesh në doganën e Morinit? Si mas nevoje, ka pak me prit, po mira. A keni ja. Pengesa në herë në doganë? Ja, kur. Mirë, kur njerë problem, jo. Në doganën e Morinit po procedohet me 8 sportele dhe vonesat janë minimale. Ndërkohë sipas të dhënave nga drejtoria e kufirit, në 24 orët e fundit kanë hyrë në Shqipëri 3867 persona dhe kanë dalë 4993 persona.